Ndryshe nga çfarë mundohet shfaq propaganda, realitetin e jetojmë çdo ditë dhe realiteti flet qartë. Flet qartë për dekadencën urbane dhe modelin korruptiv që nëpërkëm çdo ditë e më shumë dinjitetin dhe mirëqenien e secilit prej nesh. Tirana quhet sot kryeqyteti i rinisë për vitin 2022, por të rinjtë e Tiranës nuk kanë ujë të lahen, nuk gjen shpresë në një qytet që nuk ka asnjë hapësirë publike për ta e që nuk i jep mundësi të ndërtojnë një të ardhme, sepse në Tiranë ndërtohet vetëm për oligarkët. Fëmijët dhe të rinjtë e Tiranës e bëjnë ende mësimin me dy turne, sepse bashkia lekët për shkolla u a jep koncesionarëve korruptiv. Sot është koha për një alternativë reale për mirëqeverisjen e qytetit tonë, për një model dhe një vizion ndryshe, me përkushtim dhe përgjegjësi, me dinjitet dhe transparencë, me integritet dhe energji, me respekt për çdo qytetar dhe qytetare të Tiranës, ka marrë vendimin për të kandiduar për kryetar të bashkisë Tiranës.